mendoj që amnistia duhet të ishte gjithëshise. Unë nuk shikoj as gjithë keqe që të përfitojnë nga amnistia edhe ata që të përfitojnë të paktën një vit apo edhe 6 muaj, ata që kanë votuar 2 vite burg siç janë politikanët, qoftë Lefter Koka, qoftë të gjithë të tjerët, sepse fundi-fundit edhe ata janë njerëz, janë deklaruar fajtor nga gjykata, janë dënuar, qëllimi i drejtësisë u arrit dhe nuk ka asnjë arsye që këta të diskriminojnë dhe mos të përfitojnë. Unë kuptoj interesin publik që të gjithë duhet të shkojnë përpara zyrtarët nuk duhet të përfitojnë, edhe zyrtarët janë njerëz. Zyrtarët nëse kanë vjedhur, ata patjetër duhet të dënohen, nuk diskutohet, por nëse ti nuk i jep mundësinë rehabilituese çdo kujt që të ashtu siç parashikohet një institut i veçantë kjo në të drejtën penale dhe procedurës penale, dhe mendoj që duhet të kishin përfituar të paktën 6 muaj ose një vit të gjithë të burgosur, populli burgosur, qofshin këta të dënuar edhe nga gjykata nga gjykoja, pra gjykata speciale. Prandaj them që dhe vazhdoj të këmbull që nuk është amnisti, kjo ishte një talli qoftë me familjet e atyre që sot po presin. Thimi, po ju them një statistikë. E dini ju që masa e të burgosurve sot janë më të shumtit janë të dënuar nga gjykata speciale. Pse do thoni ju? Janë të dënuar gjykata speciale sepse gjykata speciale këto vite ka dënuar të ashtuquatur grupe kriminale ku janë bërë bashkë 3-4 bashkëshatar, kanë mbjell 50 apo 100 rrej kanabis dhe këta prokurorë special i kanë dënuar dhe këto gjykata si grup i strukturuar kriminal. Dhe kjo pjesë nuk përfiton. Dhe kjo prandaj thashë që është një amnisti diskriminuese dhe as pak amnisti humane. Kështu që nëse politika është shkëputur nga realiteti, me familjet shqiptare, me burgjet shqiptare, ky është problemi i politikës. Amnistia, për të arritur tek amnistia, kërkohet një verifikim i detajuar, ku edhe një komision parlamentar duhet të shkojë në ambjentet e paraburgimit, një komision parlamentar duhet pa tjetër të dëgjoj ata të cilët kanë interes. Grupet e interesit, po.